Faleminderit zoti Gjoni, por një gjë do thoshë, e kuptoj ju ka zënë thet elektorale, po jemi duke diskutuar ligjin për gardhën e Republikës. Kush ta dha fjalën ty gjë? Uloni poshtë, lutem. Jo, asnjë sekond, ulu poshtë, se s'kam dhe fjallën. Jo, nuk të drejtoha fare të jepë, ulu poshtë, ulu poshtë. Ulu asnjë fjalliske. Fole 15 minuta, s'fole një fjallë për ligjin që po diskutojmë. Jo, s'ke se pse artikulon, ulu. S'ke se pse artikulon. Njësoj si tyja, njësoj si tyja, njësoj si tyja, dhe atë të të vazhdoja. Ulu një. Ullë për gardën e Republikës, flisë. S'fole një fjallë. Fole për gardën e politikës, jo të Republikës. Pa ikë. Ikë dështë, ikë dështë, ikë. Fjalla Kora Blitën, sështë, Ermorella Felej. Nuk ta kam zënë e më një farën gojë, po ullë pështë. Ullë, ullë. Ullë të shtisë, mos marë masat, lutëm shumë dështë, ullë pështë. Ullë. Ullu, ullu. Jo. Mirë, falem dhe... Të reqë vredje. Edhe njerë tjetër, po zapton foltoren. Në qofë se zapton foltoren, e di që përjashtosh në seansa. Ka që po të temë. Edhe foltorës dhe vënditimi mërë të keqen, atëre je i përjashtua në seansa. Je i përjashtua në seansa. Je i përjashtua në seansa, diljashtë. Vazhdo. Je i përjashtuar të shi. Do të kërkoj masën tjetër pëse. Vazhdo. Vazhdo se do kërkoj masën tjetër. Jo më jetë trimi malë t'i gjamë, po unë... Zotëri, po pengon forësem. Faleminderit, zotë kryetar. Unë vazhdosh? Unë do flasë për ligjin për gardën Republikës, pikrish për atë që ju të rojë që të vëmendjen. Flasim për burat, për gratë.